Ka ja pas ke mësy o kojshi? Ua që vallahi, duhet me morë pak hava. Me këshyrë pak. E ti ka ja ke mësy? Vallahi me thonë që kom dalë me marrë një hava, kjo pi bjesim e ta vja fjalën. Ja, si bje ty be hec. Se veç havoja na ka met. Edhe pak kena me përlo molin. Çfarë temsili po e qetë është ajen? Ty be kur farë temsili. Veç po foli drejt. Thash mos ma gjujtë na i ka. O, kojshi. Po kena holle e derte, s'kena vakt me gju fjallë. Se ki keq, jo. Po të besaj që o qashtu. Që besa me fol me ty njeri ka marrë edhe tut. Nga kojshi, që shka thonë plesht e mëqëm, qka të mjellsh, kurrë. Shahen, a ke dorë ti me mjellë me kurrë? O, kojshi, kena mjell qa kena mjell, tash veç jena të kurrë. Amo, po më duket që veç por hithav kena mjell. E ty be, me ty njeri lavën krysën i qetë, po e bash ditën e mirë se i qimë po unë i kam. Punë po veç, nice, hajde me ditë mirë. E veç unë qitë një ty. A motër ka jetu shku? Kërka bre, po baba u dal, e jëm bo marak, sa la s'u kthy. Ja dhe ti, po s'ko ka me shku, ja? Po jem ka e di që nuk ko ka me shku. Që se erdh? A, ju zuna. Një ditë dola prej shpije, ju të fol. Valla bo për ty kem të fol. Qa ke të fol ashtu për mu? A ju mërë molli, a? Po, motra u mërzit. Po e që kja qikë mërzitet? Pse mos për mërzitesh ti, a? Bob, pse bre po i fol vllaut ashtu? Hajt, hajt, boja golin ti. Kjo dhe nesa mas nesa shkon në sheher, e ku më nalon vetë apet qëtu. E të vesh tani qa ki me thonë. E po, ma ka mori nati, që e fola atë muhabetin me donë qytet. Po, e posh, po hajt se i kalon, edhe ma bone qefin që i the sheher, e jo qytet. Po më pëlqen se ke nis më përmisu. E i edhe ti mo. Hajt, hajt, se hina mrena, se me ty s'folet. Po që kjo i visnike? Çka kam? Kur gjë s'kam. Boll mirë jam. Po ani bre ani. Po nuk e di pse po më kthen qështu. Unë boll i kam gajlet e mia. Tash edhe ti më më fol qështu. Po çfarë gajle o burr? Kur gjë s'jam të të bo. As me të lyp s'jam të të lyp kur gjë. Krejt çka të të bo, nana jote o të të bo, e. E tani po vje po më plasësh ti mu. Hej, nga mirë qa po tham, se te huna ma ke pru. Unë e ty po dal krah dhe apet në fund as nuk po ma dim bile as nuk po merr vesh. Ti mu po më del krah? Po ti më del krah se jam drejt, se për ndryshe... Mu nuk më intereson kush ko faj e kush jo. Po ti je ardhe e re në këtë shtëpi. Veç një dije. Por që ta në ty dal në krah. Po unë nuk kam unë nanë me dhanë për ty. Pse kush ta me dhanë nanën për mu? Ose për dikan tjetër? Më shëli gojën, mos ma përmen mo nanën. Na për në mejna këtunare, po na kena ndere dhe zakone. Pse na qehrit as kena? Edhe shpin si bërë ma ke bo. Që ka hem, Shakimaj? Që ke pështyrën, që ka e nervoz? Po jo be bab, kur gjë? Çka, kallzëm, çka ko? Bab, më fal. Po s'jam të mujt me duru ma. Nana të më bo presion. Tani, nejse leje. Kadal, kadal, bi. Mos thaj bi që jam nejse. Se hej do ju ka go. Se ti këna nëna vet, ai freu. Po jo bre bab, po sa herë po idhnohet nana, ai po më hyp qafë. Gobi, ti mos u bo marak se baba i drejton këtë punë. Ti rri rahat, go e baba. Nejse, më fal bab, se nashta je lodhë edhe ti. A po vje ta shtroj do bukë? Jo, be, jo, po pushoj njëherë pak që do të na vij, o në bukë. Hajt, hajt, që ka mos u bo marak. Luje, gru, luje. Se po të bo. Nusja, fshija barba këtë punë të shpisë. Ti këto, të ne. Nusën me pa veç tu ecë, doket që po punon. A unë e teri porzit kesh krejt punë t'i bona, që tash të ula, edhe po thu se fa po bën. Moj me të taj. Po, po, bre, po, ti një. Po pse më vëlla s'boni vaki një herë, me orën e me të gjithë ty jashtë. Po veç nusë. Po de po, që ka shmen kiti. Si ta pajsh dikan në bërë doket që po punon. Je me shek she posti këtë gojë. Ja për lofë ty sot mund kosh, ja. Ja, një minut në shpi t'vet njeri s'mund me nejt rahat. Ku kun? Mshele gojën. Gjithë të e mshela, vajle. Bëllë mo. Ha bre çka më erdhe këtu? Unë prej te e ika? Po, po, me tik me nuk zgjedhën këto punë. Ti u bune me m'jep me mu. Po, po, fol bre, po fol qetë. Qa po të mundën? U, unë e di kush ta ka mush ty menën me dolë në sheher. Po kush bre, po kush? Qa ki tash? U, ai majmuni plak, që ja sevni s'po du m'ja përmen. Mo bre, po, pse mo rre? Veç ka jetu ingjina. Po, po, jem bind mo, sot e zateta. Qka i folsha, mrapsh ma merke. Shnet mi paston, plaq ju dëke. Mo bre, po, pse mo rre? Mos i the naj sen? Jo, në sen si thash. E çka fol, çka përzit? Kur gjo muhabet këtë, su janë gjithë qa kërka. Po mo bre, po, se këtë ju ke pik njerit. U, për ftyre e kum diktu unë ato. Ta, va, va, vej, çfarë natyra? Ha, po të pëlqen? Pa po, po, më pëlqy po, po s'po din me shfrytzu gjinja. Pse me pas me shfrytzu, çka kishe mujt me bo ti? Po gjithë këtë natyrë, pa shfrytzu me diçka, me nrejs diçka, me bon diçka, gjynah kjo me shku poshtë. A, kadal, kadal, mos ba filma tashti. Alo, si ke po ti katunarët e çfarë tradita kanë e çfarë... Hej, ku me ata i shiu kjo që pa të muzatet me to, ku a? Kadal, kadal, se ketë kimi po. Hajde inshallah hajr se tyve. Oj nan, çka hyna ashtu? A ja ke nis tinza me më hy në dhoma? Unë jam n'shpi teme. S'kom nevoj me hi tinza. Pa e kur të hish pa leje, i bjen që ke hi tinza. Unë në shpi teme me lyp leje prej teja. Po, se është dhoma jem, dhoma e nusës. Këto muhabete nuk pin ujë te one. Se të pash çka je tu bo, marre do të me t'ardhë. Kur gjo moj s'jam tu bo? Veç kesh tu kqyrë në dritare. Të pash unë shumë mirë, çka ke tu kqyrë edhe kon ke tu e kqyrë. Burrat huj po kqyrë, ka kapërcejnë anej anej. Mos oj nanë, mos, se je tu më ranu shumë. Po a, e shohëm a jam tu t'ranu a jo. Krejt sherret e tua kanë me dalë në shesh. E shohëm tana. Mm. Nga motër, baba ale me rrebë është. Hajt, hajt, se i kalon, po çka u bo? E një unë ato, rreti ka shpia, mos m'i dush naj sen, se unë po dal me një shok që atje kom u taku. Ani, ani, shko ti pra se unë rri këtu. Po ku je bre dost, a din që so ke thonë që kemi ardhë? O, në që ku jam, po ti ku je se? Si? Qysh je dost, he? Qysh je? Fal se harrova, kjo është shok jem prej qytetit. Ka ardhë këtu, po shumë po i pëlqen katuni këtu. A i ndërrujnë shijat e dost? Ti merre katunin pe marr sheher. Ja dhe kurrë një se ndraj me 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 qytetit dhe ne. Unë ve këto veç osha si turist ne. Hajde se së çudi edhe me të ndërru menja. Ja, veç farë. Kurrë hiç harru e. Apo Hajde, hecë. hajde, hajde. E bre non, çka u bo? O bir, ngo mirë, ama ngo mirë, se nuk e kom nijetin e keq. Ai bre non, po çka u bo tash, fol? O djalë, hapi sytë mirë, se nuk e ki grun n'terezi. Apet ja nise oj nana, ku bre po ma bre nana jem. O aja nusja jote ish mshel në dhomë, hina me marrë diçka. Qa që ish habi tu kqyrë për dritare, as jum niti bile. Po ani bre non, çka ka të keqe këtu? Të keqe këtu jo, po jashtë pat. Aja nusja jote ish dalë në dritare, kaloi një djalë, a burra, ty be s'e njofta nuk e di kush ke. Qa që ja kish ngulë sytë, o dojke me hongër me sy. Oj non, a je tu e di ça je tu fol? Për nusën tem janë këto fjalë, kaq t'rana. Ani bir, ani. Përcille e sheh vetë edhe ti. Ani non, ani. E përcjelli une. Hapi sytë o bir, se ka me na gazit në katun. Le mo që në katun. Po ka me ta qitë zonin e zi edhe në sheher. Ani non, ani. Veç dije, Edhe 100 me ndrru une, une nuk e lo me ma shkel derën e shpisë. Po ishalla je gabim. Ishalla jam gabim une. Veç ti përcille edhe kqyre mirë edhe bindesh vetën, e sheh. Ani non ani, se e përcjelli. Hajt. A pe sheh katunin tonë, sa mirë, kur bohen frutat, lulet, nëpër male. E shka punoni e vllau ju këtu? Na kurrë s'nalëm, pa pe pa punë jem. Dikush me punë të shtetit, blegtori, fusha qështu. Nga bablek, ti ose do të me investu qëtu naj sen n'katun, ose do të me ikë prej këtu me shku në sheher, a di sa puna është atje? Mos më rrekni pare. Hajde, erdha. Ça po bën ti këtu? Erdha me pushu pak. Me pushu? Po unë sa herë që po të shoh, Ty veç ratë po t'shoh tu pushu. Qysh veç ratë? Këto punë kush pe ban? Vëlla, unë sa herë që tu nejt unë të shoh ty. Mos më hyp n'qafë pa lidhje, po fol çka ki. Jo, unë nuk kam kurgjë, po a ki ti naj sen me kallzu? Çka do të me më kallzu? Jo, kurgjë çka kam me pas. Ti po më duket po lyp diçka me zor m'u përla. Me kënë ke folë sot? Kush është ai djalë? Ça ki ti me ta? Hmm. Apet, paska shti ajo tjetra, a? Ajo tjetra është nona jem, edhe mos guxo mo kurrë me përmen nonën tem. Edhe mos më ndrro muhabetin. Kush ke ai djalë? S'ka more as djalë as kurgjo, po mos më akuzo me fjalët e nanës tane. Nuk jem fjalë. Ajo të ka pa tu fol me dikan. O, s'kom fol me kërkan. Unë veç jam kanë tu nejtë në odë. A po, a? Hajt se e marr unë vesh. Po djem, a të ulem që se vallahi ma fllad se u kolla e se s'ma dëm mu fort nxehti. Po hajde, shkojmë te shpia jem hojmë bukë, edhe rrim. Po një muhabet. Faleminderit shumë. Na ban hallall po sot kena mi dal edhe do shok tjerë mizatit. E dalmi, veç një ditë për ty. Jo, jo, pa drekë s'ju lo me shku. Me bo me zati dikën udhës. E me marrë vesh që s'ju kom dhonë drekë, ma merrni ftyrën. Po, po blek, hajde se s'i kallzojna na, po i kam do punë në qytet, duhet me mrri me vakt atje, e kysmet Allah, vina veç për tyje, e ty t'u rrit nera edhe bereqeti. A mos bën be kështu, se don zakoni musafir me shku pa bukë. Po, nga, hajde se e shkrujna sot këshejna konë, e tjera dit, llaf e muhabet, deri sot gëksujna, kështu mirë, fort njerë. Ani, ani, masi s'keni ku, shnosh, ju pres najherë tjetër me ardhë. A do të mos tani se tash e tutje këto na ki. Sot po ish me qit dreka dorë ti. Ej, a hecëm ana, hajde se. Po di çfarë rrondë çto nalce. Po, këtu koke, a? Kishe folë ti me djalin tanë, po? Po moj, unë e foli me djalin tem. Unë s'du m'ju po keq, as ty, as ato. Po ti nuk je tu m'besu. Ti s'po do me më pa keq. Çdo sabah e aksham ti ma ban ka një problem. Kena me pa kush bën problem, ti a une. Ani ani ti e din, veç çka do që të bash djalin tan e merr në qafë. Çka u bo më kështu, çka ju ka gjetë? Hiç s'jam mirë. Çdo ditë ka një problem. Vjehrra çdo ditë po shtin diçka. Po, a ke fol me burrin tënd? Çka me fol me atë? Ai djali i nanës. Veç vjehrri o ma i kuptushëm këtu. Vëllai, s'po di çka me të thonë, po edhe ti fol me familjes tone, edhe le të folin burrat me to, le t'ia shtrëngojnë pak. Mirë e ki, duhet me fol, po s'kum dasht me bo problem. Po po, veç ti nuk mundesh me bo tan jetën kështu, ke me shkatru vetën. Oj ti gru. Gruja. Le pra të sen. Hajde qëto i minut. Po fol ti njeri çka u bo? Po e se kam një muhabet për ty. Bolo qëto. Gjujat. He, fol, çka? Çka, kesh djali qysh mush është? Ku ta di unë, more? Po djali ki vete? He, e din ti, e din. Që vija ti kiti? Po bre, gjithonë e pidi, krejt pidi. Djali ish i musht. Edhe shumë bile. Ma merr menja që ti ke mush djalin. Ti ka pisu ramet. A ja lemo që e shkatroj djalin? Po edhe neve po don me na shti. Gëm, gëm, mirë shka të thonë. Boni, e vaki, diçka nusës. E lëshoj djali, ti me to kemi ecë bashkë. Ti që të më boksëna. Që të për të kallzoj. A fajin e nusës don me ma lon mua? Po mirë be ti gru. Ajo të po. Nusja e parë e keqe, se me të Kjo e dyta tash e keqe. Unë i keq. Djali i keq. Veç ti e mirë, ke mirë këto. Ajo, ajo, ajo. Haj me det, haj, zot runa. Po ti si ka ka më i heq? I që më të që më këtë bishë sakicë. Më mutër a erdha? Po erdha, kesh pak te nusja kojshive. Më shka nej se llugjen, po në naj sen ty. Le bre se krejt një shpi budalleshin, ma zi je mu në qafë qatë nuse, po ti ku je ka shkon? Jem tu shku në qytet. E me çka je tu shku? Po dal që atë të rruga nashta merr najkush me kerr për te poshta nej. Ani pra, a vi edhe unë, edhe i kom do punë, edhe i kryna bashkë. E, a veshe? Po isha, hajde në qytet se ko pore. Ko pore që kire. Nuk hecët mo me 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 kuaj me. Ih, po që, a kështu këtë? Po, po, ne. Ku jeni more? Ku të shku? A, ju zuna. Pas një orë dhe petës, unë pas një lajmëru, a? Po vallahi, veç jena të shku dhe në qytet me morë diçka, edhe kena mu kthy apet. Po, ka një të shku jo? Po shkojmë pak qytet, po dalim me motrën. Po hajde ka unë se e lona i dhe tjetër. Jo, po, edhe na në qytet na të shku. Bile, qitu, të hajde edhe ju me neve, hepni. E, faleminderit, pra. Hajde motër se na du Ju për mos t'jav një Falë se harrova me jau prezentu, kjo e motra jem ma e mira në botë. O, ti vallohi, kejt i kitë mirë, po vetë ati si njeri, se... Uf, ah. A erdha? Hajde se buka o gati. Helm ti mu m'jep. Po çfarë buke, nuk du unë bukë prej teje. Pse çka u bo? Fol çka u bo? Po po, unë kom me fol. Po ti çka ki me fol tash? Hajde jem për të mbrana, se kom punë me ty. E, një me, ka po shkoni jo? Kena punë shumë vene, po lena të qendër, ta i vazhdojna. Po ja, njëherë po shkojmë me pi diçka, se edhe ashtu kështu neve na ka ardhë koha e kafës, e tani shkoni ka deni jo. Jo se as jo se në drekë të unë, as të në zitash. Ja, ja, sot po shkojmë, po pim kafe, i keni pej meje, e tani ma vonë, hojmë drekë e shka dush, të e të, s'ko lidhje të jo tani, e të. A, ti u myte të na dhonë fjalë. O, pasha zotin, unë e kom dit ati që s'ki grue, e më dhem që më qëti me gatu. E, se kom dit që tu ka rritë motra, e kena ba vëk. Se so për ty e ty, bes kisha orë kurrë.